Përshëndes të gjithëve nga ekrani ABC News, unë jam Cassandra Pali, jemi së bashku me edicionin e mesditës për të gjitha zhvillimet kryesore. Ndalim menjëherë në aktualitetin politik. Majoranca ka pranuar një amendament të propozuar nga deputeti Angela Dali Beaj në draftin për amnistin penale që kalon këtë javë në kuvend. Kolegja Arneta Shebroja na sjell më tepër detaje. Arneta, të përshëndes, çfarë ndodh tani më që majoranca pranon këtë amnisti? Këtë amendament. Ajo që ndodh është që ditën e njëjtë me shumë gjas amnistia penale do të kalojë për votim në parlament. Kjo pasi duket nga propozimet që janë bërë tashmë nga Partia Socialiste, pra drafti i saj, propozimi i grupimit të Bardhit dhe të Berishës dhe së fundmi edhe amendamenti dorëzuar nga ana e Partisë Demokratike e Zyrtare, bën që votat e nevojshme, pra 84 të tilla të formohen dhe kjo shkurton afatin në të cilin Partia Socialiste kërkon që ta miratojë, që afati më i afërt është e enjtja, pra këto të enjte dhe pritet që ky amendament së bashku me të gjithë amnistin penale të kaloj për votim në parlament. Por, si fillim, do të duhet të bëhen diskutimet, së pari prezentimin në komisionin e ligjeve dhe një mendim nga ana e komisionit të sigurisë, që ka proceduralisht mund të jetë shumë e shpejt një gjë e tillë për arsye se të gjitha komisionet parlamentare janë duke u zhvilluar online tashmë. Në amendamentin e dorëzuar nga Partia Demokratike, saktësohet që veprat penale për të cilat ata kërkojnë amnisti kanë të bëjnë me protestuesit të cilët kanë marrë pjesë në të gjitha protestat e Partisë Demokratike deri më tani për ti, pra për t'i amnistuar ata të qofshin ata të dënuar apo qofshin edhe në procese gjyqësore. Sipas përllogaritjeve nga amendamenti i Partisë Demokratike mund të jetë një shifër e përafërt me 350 protestues të cilët janë në procese që mund të përfitojnë amnisti dhe të lirohen më pas. Konkretisht, në amendamentin e Partisë Demokratike, thuhet që përjashtohen nga dhjetja penale si dhe pushohen të gjitha çështjet penale në hetim, çështjet e pashqyrtuar ose në proces shqyrtimi nga gjykatat, si edhe për kallëzimet që ndodhen në këto organe, pavarësisht nga data e regjistrimit të tyre, për veprat penale, shkatrimi pronës, kundërshtimi punonjësve të policisë së rendit, goditje për shkak të detyrës, dhe shkelje të rregullave të lëndëve plase djegëse radioaktive të përdorura këto nga ana e protestuesve në ato protestat thirrura nga Lulzim Basha edhe më gjerë. Pra, do është një kategori e cila lidhet me protesta, ato të cila Partia Demokratike kërkon që t'i amnistojë përmes amendamentit të saj, i cili, siç e thash, mund të votohet ditën e njëjtë në parlament. Arneta, një tjetër zhvillim politik është faktis që sot mblidhet, pritet që të mblidhet, Komisioni për Reformën Zgjedhore. Çfarë ke mësuar, do të mund të mblidhet ajo fizikisht? Me shumë gjas nuk do të mblidhet fizikisht, pasi aktualisht deputetët e dy grupimeve të Bardhit dhe të Berishës janë duke zhvilluar një mbledhje mes tyre dhe ajo çfarë kemi parë në mbledhjet e shkuara ka qenë se deputetët futen në sallën ku parashikohet mbledhja e Komisionit të Reformës Zgjedhore më përpara, zën karriget dhe pamundsojnë që kolegët e tyre të zën vendet e tyre dhe të zhvillojnë një mbledhje normale të Komisionit të Reformës Zgjedhore. Edhe ditën e sotme pritet që të ketë bllokim, çka do të thotë që Angela Dali Beaj dhe antarët e tjerë të Partisë Demokratike Zyrtare nuk do të mund të marrin pjesë dhe kjo mbledhje ndoshta do të kaloj të zhvillohet online ashtu si kundër u bë herën e kaluar. Ditën e sotme janë thirrur që të japin mendimet e tyre, propozimet e tyre, antarë të shoqërisë civile, të cilët edhe në raportimet e tyre, në prononcimet e tyre për ABC, disa prej tyre kanë thënë që në një situatë jo normale nuk do të mund të marrin pjesë në këtë mbledhje, por të shohim se si do të procedohet në momentin që mund të kalohet edhe mbledhja online. Të falenderoj Arneta Shebroja për gjithë raportimin e drejtë për drejtë. Është krijuar task force e dedikuar për kontrollin e menaxhimit të ujërave të ndotura në sektorin e turizmit bregdetar, po mban fjalën e saj zëvendës kryeministra Belinda Balluku e ndjekim. Ë
zonave bregdetare, në të cilën ne mbulojmë me rrjet të kanalizime, po edhe me impiantët të trajtimit të ujave të ndotura, është konstatuar që subjektet, sipas detyrimeve ligjore, nuk ishin kryer infrastrukturën e dur për para trajtimin e të gjithë nga arkesës ure, edhe në ato vënde në të cilët mungesa e rjetit të publik për të administruar nuk ishte, prap nuk kryeshin të gjitha proceset e trajtimit. Ne në fakt në gjithë teritorin kemi rreth 10 impiante që mbulojnë kryesisht zonat bregdetare dhe të cilët bëjnë dhe përpunimin, po fluksi i madh i prurjeve që ka pasur, qoftë edhe gjatë sezonit, po qoftë edhe nga ndërtimet e zhvillimit që ka marrë zona bregdetare, është e nevojshme që të kishte një rregullim të caktuar në lidhje me procesin e trajtimit dhe detyrime që të gjitha subjektet të parashikuar në aktin normativ 8, të cilat ushtrojnë aktivitete ekonomike, të bëjnë para trajtimi si pas këtyre përcaktimeve. Zgjidhjet e më parshme si gropa septike ose lidhje të caktuare në rritjen e kanalizimeve janë të patrajtuara dhe jashtë të gjitha direktivave qoftë europian, por edhe ato rajonal në lidhje me trajtimin e ujrave dhe gjithë aktivitetet që kryen për ujrave larës. Në këtë këndvështrim, në vazhdim dhe të aktit normativ, ne kemi nxjerrë një rregullore, cila është miratuar po dieng me udhëzim të dy ministrisë të infrastrukturës dhe të mjedisit dhe turizmit, e cila parashikon qartë të gjithë. Mirë, vion në kjo aktivitet ku flitet për menaxhimin e urave të ndotura, ndërkohë ne do të shkojmë në një tjetër zhvillim, jepet sot lamtumira mbretëreshës së valeve shqiptare, Lili Cingu, omazhet për artisten, po mbahen në hollin kryesor të Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit, omazhet u ndoqën nga kolegja Leontina Nika, e kam tani në një lidhje të drejtë për drejtë. Leontina, të përshëndes, si po zhvillohen këto omazhe për artisten e mirënjohur Lili Cingu? Përshëndetje Kasandra, prej 2 orësh pikërisht në hollin kryesor të Teatrit Kombëtar të Operës së Baletit, po mbahen omazhet në nder të mbretëreshës së vallës Shqipe Lili Cingu, ku vihet re një pjesëmarrje artistëve të brezave të ndryshme, por jo vetëm valltar dhe artist ansamblit, por edhe Teatrit Kombëtar të Operës së Baletit, të operas janë pikërisht për të kryer homazhe në nder të valltares Lili Cingu. Ajo çfarë të vjen në sy është fakti që pikërisht edhe siç mund ta ndihmojë edhe nga kamerat janë dy ledolle ku jepen pikërisht valltarja, sepse ajo jetoi për vallën Shqipe, në hyrje të teatrit ku jepen momente të kërcimit të saj, ndërkohë që edhe brenda trupit ku ndodhet Arkmorti janë edhe valtar të rinj, të cilët ajo kishte shumë dëshirë që pikërisht brezi i ri të ndiqte rrugën e saj dhe ansambli të vazhdoi të jetë i shkëlqyeshëm ashtu siç ka qenë pikërisht nga Lili Cingu që është mbretëresha e vallës Shqipe apo e Besim Zekthit dhe Recep Çelikut, të cilët kanë qenë dy partnerët kryesorë të saj që kanë arritur të bëjnë edhe vallën emblematike, atë të vallën Shqipe. Por Lili Cingu gjithmonë e ka ndarë suksesin e vet me të gjithë kolegët, jo vetëm valltarët, por dhe koreografët, të cilët i ka patur gjithmonë si udhëheqës kryesor deri në ditët e fundit të saj, që ajo ka kërcyer jo më larg se një vit e gjysëm më parë pikërisht në skenën Kombëtare të Teatrit të Operës së Baletit për Panajot Kanaçen, i cili ka qenë koreografi që besoi fort që në fillim tek Lili Cingu. Ajo ka hyrë pikërisht në këtë ansambl në vitin 1967 dhe 2 vite më pas besoj që ajo të merrte pikërisht një ndër turnet në Turqi ku nga aty nisi fluturimi i saj për të realizuar mbi 200 valle të krahinave të ndryshme të Shqipërisë dhe çka e bënte Lili Cingun të veçantë është fakti se jepte të njëjtën energji si valles të Tropojës, si valleve të Veriut, të Shqipërisë mesme, të Jugut, pra pa dallim. Ajo dinte të jepte të njëjtën energji, pikërisht në skenë, nëpërmjet valleve të ndryshme që ajo ka arritur të interpretojë. Leo, po të ndalemi pak edhe tek nuk ka vetë, po. Po të ndalemi pak te vlerat e saj si artiste, si vlerësohet ajo nga të rinjtë?
të rinë të marrin si shembull, jo vetëm të rinë, por edhe valtarët që janë pasues të Lili Cingut, e cilësojnë që ajo ishte shembulli të cilën të gjithë donin ta ndiqnin. Të arrinin afër saj. Janë të vetëdijshëm që fronin e mbretëreshës është e vështirë ta kapësh, për vetë faktin që ajo është cilësuar si valtarja fluturuese. Kur hipte në skenë, edhe qimet e flokut asaj kërcenin. Dhe kishte një elegancë që e karakterizonte dhe bënte Lili Cingun unike. Për valën Shqipe. Ndërkohë që Brezi i ri ka patur fatin që të marrë pikërisht mësime prej saj. Ajo gjithnjë, edhe pse ka ndarë jetën që nga viti 97, mes Kanadas dhe Shqipëris, kur nuk është larguar nga dyert e teatrit kombëtar të operës e baletit dhe ansamblit popullor, për vetë faktin që gjithnjë, ajo gjithë jetën ja dedikoi, siç thotë edhe nipi vet, pikërisht valën Shqipe. Jetoi dhe u martua me valën Shqipe. Madje kishte momente prekse Kasandra që i ka rrëfyer edhe nipi i saj pikërisht për ne, që ishin momente derisa i ka mbyllur syt, ajo ka arritur të flas pikërisht për valën Shqipe dhe dëshirën që një prej nipërve ose pumbesat të vazhdoj traditën e saj për të kurcyer. Ende nuk e kanë zbuluar, po janë në pritje që njëri prej tyre të jetë dhe pasardhësi i Lili Cingut në familjen e tyre. Të falenderoj, Leontina Nika, për gjithë raportimin e drejt për drejt. Ndërkohë, ndalemi tani në një tjetër zhvillim. Qeverisë shqiptare dhe italiane kanë nënshkruar sot në Rom marrëveshjen e shumëpritur për njohjen reciproke të kontributeve të sigurimeve shoqërore, thë ndryshe njohjen e viteve të punës në të dyja vendet për efekt pensionesh. Gazetarja ABC News Esion Akonomi ndodhet në Rom, ku kanë ndjekur nënshkrimin e kësaj marrëveshje, kam tani në një lidhje të drejt për drejt. Esionat, përshëndes, nëse mund dalemi fillimisht tek detajet nga marrëveshja, çfarë përfshin kjo marrëveshje? Së pari aktualisht që po flasin janë 300.000 shqiptarë që derdhin kontribute, pra janë me marrëdhënie pune në Itali. Ndërkohë që kjo marrëveshje mund të shkojë në ndër vite në 500.000 përfitues. Që do të thot, njihen kontributet për efekt pensionin, njihen po ashtu sigurimet shoqërore, njihen këto kontribute edhe për pagesa invaliditeti apo për efektet të pagesave të papunësis. Ndërkohë që në thelb do të thot që një shqiptar që ka punuar edhe në Shqipëri, edhe në Itali, dhe del në pension në Itali, a i do të përfitoj pension duke ju logaritur edhe kontributet që ka derdhur në Shqipëri. Pra nuk i shkon dëm asnjë vit pune apo asnjë ditë pune edhe pse ka bërë në Shqipëri. Njëjt, edhe nëse një shqiptar, një italian ka punuar disa vite në Shqipëri, do t'i bashkohen në Itali për të marrë pensionin. Vlem për t'u theksuar se do të marrin vetëm një pension, pra nuk mund të marrin pension edhe në Shqipëri, edhe në Itali. Do të marrin pension në vendin ku do të zgjedhin të dalin në pension. Dhe afërmësh, edhe italian dhe shqiptar do të duan dalin pension në Itali për shkak të nivelit më të lartë pensioni që ofrohet në këtë vend, që është një vend shumë i zhvilluar krahasimisht në vendin ton. Kështu që në këtë kontekst do të jetë një përfitim i dypalshëm, por me dhjetra mijë janë italian, pra shumë më pak se qindra mijë që janë shqiptar përfitues të kësaj skeme. Dhe kjo është marrëveshja më e rëndësishme për mbrojtjen sociale që qeveria shqiptare ka nënshkruar deri më tani. Ndërkohë që e themi këtë duke konsideruar numrin e lartë të përfituesve. Italia dhe Greqia janë dy vendet ku shqiptarët kanë emigruar më së shumti dhe që tashmë pas 30 vitesh punë apo 33 kush ka ikur që në fillim, do të duhet që të jenë prag pensioni dhe të fillojnë të mendojnë për çfarë vitesh kanë lënë pas në Shqipëri. Llogaria e Ministrisë së Jashtme është që po themi në muajin e parë të zbatimit kësaj marrëveshje të jenë 4.000 pensionistë shqiptarë që do dalin pension në Itali, por që do të quhen edhe vitet e punës që kanë patur në Shqipëri, qoftë në kooperativa apo në çdo sektor të mundshëm ku ata kanë figuruar të punësuar. Esiona, kur pritet që të hyjë në fuqi kjo marrëveshje? Marrëveshja që u nënshkrua sot duhet të ratifikohet nga dy parlamentet përkatëse. Nuk ka ndonjë surprizë, nuk ka ndonjë burokraci, pa pjesa më e vështirë, pjesa më e gjatë është tek kaluar, dakordësia politike është dhënë nga qeveritë përkatëse, sidomos nga qeveria italiane do të ketë një barrë financiare shumë më të lartë se ajo shqiptare në këtë rast.
dhe do të duhet që të ratifikohet në parlament, çfarë nuk mund të marrë më shumë se çështje muaj sipas llogarive të ministrisë sonë të jashtme dhe sipas parashikimit procedural dhe menjëherë sapo të hyjë në fuqi në muajin pasardhës të kësaj të hyrjes fuqit marrëveshjes do të mund të marrin pension siç e thash të parët rreth 4000 persona shqiptar që jetojnë dhe kanë punuar këtu në Itali. Sa marrëveshje të tilla ka Shqipëria dhe ka të tjera që janë në proces? Shqipëria me të sotmen plotëson 16 marrëveshje për njojën e pensionat dhe që quajmë ne ose mbrojtjen sociale, si që quajmë qeveritarët. Ka patur deri më tani marrëveshje me Kosovën, Malinezi, Hungarinë, Gjermaninë, Zvicrën, nëse e mbaj më saktë. Pra kanë qenë marrëveshje që pavarësisht vlerës së tyre specifike, numrin e ndikimit nuk e kanë patur kaq të madh sa kjo marrëveshje që sapo u arrit apo firmos me Italinë. Kështu që kjo ngelet marrëveshja më e madhe në këtë kontekst, ndërkohë që 17 të tjera janë duke u negociuar. Mes tyre hyn dhe Greqia, e cila po të finalizohet, do të përbëjë një ndikim po kaq të madh sa ka kjo marrëveshje e bërë sot me Italinë. Mes grupit që po negociohet përveç Greqisë, që e thash mbahet një potencial dhe një interes shumë të madh, por që dy vendet nuk janë në klimën më të mirë të bashkëpunimit, është më tej edhe SBA-ja apo Anglia, vende ku prap ka një numër të konsideruar shumë shqiptarësh dhe në çdo rast do të arrihet, do të jetë një lajm i gëzueshëm, por më së pari syt janë pa të kush grupi më i madh që është në Greqi, pas kësaj që u arrit sot në Itali, ata që janë target grupi më i madh, që do duan ta shohin sa më shpejt një marrëveshje të tillë, janë ata që jetojnë në Greqi. Të falenderoj Son Akonomi për gjithë raportimin e drejtë për drejtë. Mirë, ne do të shkojmë në një shkëputje të shkurtër, rikthehemi vetëm pas pak me edicionin e mesditës. Mirë, mirë rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, duke rikthyer kështu vëmendjen tek mbledhja e Komisionit për Reformën Zgjedhore. Kam tani kolegen Erneta Shevroja, duket se ka një incident aty në Mosgabohem, janë disa deputet të Foltores që tentojnë të hynë në mbledhjen e Komisionit për Reformën Zgjedhore. Erneta Shevroja na sjell më tepër detaje. Kasandra, ne jemi vendosur tek sa dhe mbledhjeve, siç duket, vetëm një pjesë e vogël të deputetëve të opozitës kanë hyrë tashmë në sallë, ndërkohë që pjesa tjetër janë tek hyrja e tek dera e sallës ku do të bëhet mbledhja. Shohim që asnjë prej përfaqësuesve të Partisë Socialiste deri më tani nuk ka ardhur në sallë, ndërkohë që tek dera janë forcat e gardës, ata të cilët bërë një farë rezistencë në fillim që deputetët e opozitës të cilët nuk janë antarë të Komisionit të Reformës Zgjedhore të mos hynin në salë, që të mos që të mundësohej një mbledhje normalet kësaj here, por me sa duket më pas kanë bërë lëshime, pas i shohim që deputeti Flamur Noka, Gazmend Bardhi, Ina Zhupa, Greta Bardeli janë deputetët cilët nuk janë antarë të këti komisioni, por kanë hyrë në salë. Nërko, kjo mbledhje ishte parashikuar të 20:30, dhe ndoshta në këto moment do të kemi edhe përfaqësuesit e Partisë Socialiste për të ardhur pra në këtë salë dhe për të nisur ndoshta mbledhjen e parashikuar për reformën zgjedhore, por shohim që nga ana e opozitës është duke u aplikuar i njëjti skenari i bllokimit të këtij komisioni, pra hera e tretë që ky komision zhvillohet dhe ky komision bllokohet nga ana e deputetëve të Partisë Demokratike. Shohim që një pjesë e tyre janë ulur dhe të karriget e përfaqësuesve të mazhorancës, siç është Bledion Albati, Aslan Dogjani apo më tutje edhe Ina Zhupa, ndërkohë që tek pjesa tjetër nga të gjithë deputetët e pranishëm në këto momente në këtë sallë, antar janë Petrit Vasili dhe gjithashtu edhe Fatmir Mediu. Janë dy antar të opozitës të cilët janë gjithashtu dhe antar të Komisionit të Reformës Zgjedhore, ndërkohë që deputetët e tjerë kanë ardhur me planin e tyre për të bërë bllokimin e kësaj mbledhje të tretë të Komisionit të Reformës Zgjedhore. Erneta, me sa shojmë edhe nga pamjet e drejtë për drejta, ka persona që nuk janë antarë të Komisionit të Reformës Zgjedhore. Shojmë në këto pamjet dhe Bledion Albatin. Pjesa më e madhe nuk janë antarë. Dhe janë të pranishëm vetëm që të pengojnë
mbledhjen e Komisionit të Reformës Zgjedhore, si kundër kam bërë edhe në mbledhjet e më parshme. Këto deputet janë të pranishëm në këtë sal, edhe pse nuk janë antar, si që theksuam njëherë, dhe dirë më tani, antar është Zoti Petrit Vasili, dhe gjithashtu edhe Fatmir Mediu janë dy antar, ndërshko që pjesa tjetër nuk janë antar të këti komisioni. Ndërko, Kasandra, do të doja të kisha mundësin të zhvendosesha tek hyrja e kësaj sallë, pasi duket që ka ende deputet të cilët janë duke shëndruar aty në tentativa për të hyrë, por është vendosur ditën e sot me garda, me mundësin dhe me ide që të shpillohet një mbledhje normale këtë këti komisioni. Mirë, do lidhem pas pak sërish me kolegen Erneta Shevroja nëse do të ketë të tjera zhvillime që vinë nga mbledhja aktivitetin për krimin e një task force që do të menaxhoj ujrat e ndotura në pjesën e turizmit bregdetar. Mbi një kuadër ligjor, siç është ky akt normativ, nuk do të ketë as ambiguitete, as keq interpretime se çfarë kërkohet në këto momente nga secili subjekt dhe si do të monitorohet dhe zbatohet nga ana jon e gjithë kjo procedurë e këtij aksioni. E di që duhet të thëmë fjalë të mira për turizmin, po fjalët e mira i thot Mirela, ne të infrastrukturës dhe të energjisë kryesisht merremi me punët e rënda. Unë jam e sigur që gjithë shka do shkojë mirë. Shumë falemderit që erdhët këtu sot dhe mbi të gjitha falemderit që do të mbështesni gjithë këtë proces, sidomos kryetarët e bashkive që janë një komponent shumë i rëndësishëm i grupit tonë të punës. Patjetër. Sigurisht fjalët e mira i them si ministri i turizmit, por si ministri i mjedisit, që ndajmë... Mos i bëj lik. Jo, se me të drejtë, Belinda ngriti çështjen e investime. Pra, ne përveç se ngrim një task force për të kontrolluar territorin dhe gjithë veprimtarin në nivel të qeverisës vendore dhe të sektorit privat. Është vërtet që bëjmë edhe investime si pas asaj prognoze dhe me që se përmëndët vjosën, praktikisht qeveria shqiptare ka angazhuar, ka mbyllur marrëveshjen me Bankën Botërore për një kredit 80 milion dollar, edhe Agjencia Kombëtare e Sjelljes Kanalizimeve është aktori kryesor bashkë me Ministrinë e Mjedisit, pikërisht për të pajisur me impiante të trajtimit të ujërave të ndotura të gjitha bashkit të cilat sot që flasim edhe nga gjithmonë i derdhin ujërat e ndotura në rrjedhat lumore të lumit Vjos. 8 bashki, duke filluar edhe me degët e lumit Drino dhe gjithë bashkitë që shkojnë në Vjos, të cilat nga Vjosa sigurisht shkojnë në det. Pra, po ecim me të gjithë motorët e ndezur. E kemi marrë përsipër dhe po e bëjmë këtë investim. E njëjta gjë me një tjetër, me dy projekte paralel, në qarkun e Gjirokastrës dhe në qarkun e Kuksit, ku mungon sistemi i menaxhimit integruar të mbetjeve, me një tjetër investim nga fondet europiane, të cilat dhe ato shërbejnë trajtimit të ujrave të prejnve, sepse nga lumen dhe prejnë, gjërat shkojnë në det. Prandaj, nëse nuk... Mirë, vion në fjallën e saj, Ministra Mirela Kumbaru, ne do ndalim tani një tjetër zhvillim, si kunder raportoj dhe më herët kolegja Arneta Shevroja, në salën ku pritet që të njësë mbledhja e Komisionit për Reformën Zgjedhore, janë paraqitur dhe antar të foltores të cilët synojnë, vjojnë me skenarin e blokimit. Lidhem tani me kolegen Arneta Shevroja për më tepër detajet, çfarë po ndodh. Erneta, jemi së bashku, nuk e di nëse më dëgjon. Kemi të njëjtën situatë ku... Po, jemi të në të njëjtën situatë ku deputetët e opozitës ndodhen jashtë sallës, ndërkohë që kemi deputetin e Partisë Socialiste, Zoti Plumbi, i cili është antar i këtij komisioni dhe duket se po tenton që të futet në sallë aty ku është parashikuar zhvillimi i mbledhjes së Komisionit të Reformës Zgjedhore në orën 12:30, por shohim që edhe ai është duke u ndaluar prej deputetëve të opozitës që të hyjnë në sallën
Ndërkohë që pritet edhe mbërritja e deputetëve të tjerë të Partisë Socialiste anëtar të këtij komisioni. Me sa duket, kjo mbledhje do të shkojë ashtu si kundër kanë shkuar dhe mbledhjet e tjera, me deputetët e opozitës vendosur tek dera, aktualisht një pjesë e tyre tek dera e sallës ku do të zhvillohet mbledhja dhe një pjesë tjetër brenda sallës ku do të ku është parashikuar të zhvillohet mbledhja e Komisionit të Reformës Zgjedhore, por plani bllokimit të Partisë Demokratike ose të dy grupimeve të Gazmend Bardhit dhe gjithashtu edhe të Sali Berishës janë duke e penguar këtë reformë me arsyetimin e tyre, me kërkesat e tyre që ata duan bashkëkryetarin e reformës zgjedhore. Ndërkohë shohim që në këtë moment Arben Plumbi është larguar. Me sa duket mbledhja do zhvendoset online në ta? Me shumë mundësi, drejt kësaj mundësie do të shkohet, për arsye se nuk shohim do një tentativ të fort nga ana e mazhorancës, ose deputetve antar të këtij komisioni për të hyrë në këtë sallë, në kushtet kur në hyrit e saj ka një blokim, dhe gjithashtu edhe brenda sallës, një pjesë e deputetve janë vendosur dhe kanë blokuar edhe sallën. Pra, në këto kushte me shumë gjas, do të ketë një njoftim nga ana e bashkëkryetarit të këtij komisioni, Damian Gjiknuri, për ta kaluar këtë mbledhje online, ashtu si kundër është bërë edhe herën e kaluar dhe nëse partia ose nëse grupimi i Gazmend Bardhit së bashku me grupimin tjetër të Sali Berishës do të vijojnë të kërkojnë bashkëkryesimin e këtij komisioni me shumë gjas, kjo reform mund të bëhet e gjitha duke u zhvilluar online, ashtu si kundër janë duke u zhvilluar dhe komisionet e tjera parlamentare në këto javë që nga fundi i dhjetori dhe gjithashtu edhe vazhdohet e njëta situatë. Pra, komisionet parlamentare janë duke u mbledhur online, projekt ligjet janë duke u diskutuar online dhe vetëm miratimi kalon në sallën parlamentare, ashtu si kundër e kemi parë mes kaosit. Deputetët opozitës vijojnë të qëndrojnë tek dera e sallës ku ishte parashikuar mbledhja e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Në rend të ditës, ditën e sotme ishte shoqëria civile, ajo e cila do të jepte propozimet e saj, do të jepte idet e saj, asaj përket asaj çfarë mundet të bëhet më mirë në ligjin elektoral për të pasur zgjedhje me një ligj të ri elektoral në vitin 2025. Të falenderoj Ernet, apo është e qartë? Pritet, ndoshta shumë shpejt do të ketë. Po, faleminderit juve. Mirë, isha me kolegen Ernëta Shevroja, që raportonte nga Komisioni Reformës Zgjedhore. Ne bashkë do ndajemi këtu për më tepër informacion. Ju ftoj të ndiqni webin abc.news.pikal dhe në valët e radios në frekuencën 105 FM. Faleminderit për vëmendjen tuaj.